se e bëjnë vetëm dorë. Ne skanerin qytetar. Ne kemi bërë skanerin me kohë dhe ja bëjmë çdo sekond dhe indeksi i perceptimit qytetar është shumë i rëndësishëm. Dhe ne e dim tashmë që prej kohësh indeksi i perceptimit qytetar në Shqipëri është që kjo klasë politike i ka shërbyer dhe vazhdon të shërbejë interesave vetjake dhe jo interesit publik dhe interesave qytetarëve. Se po shoh Preçin që është duke qeshur në fakt. Përshëndetje Preç. Bie dakord me Lajlën Preç apo ka ndonjë moment që do të ndryshë? Për të kaluar më pas te Iliri dhe për ta komentuar sa vëmendje ka marrë ky Lajl. Jo, un nuk i hesh asnjë presje komenteve të zonjës Prenaska. Vetëm gjë që kam përshtuar është që ndoshta duhet të themi frazën që jo të gjithë politikanët janë të korruptuar dhe jo të gjithë ata që aspirojnë politikën janë të korruptuar. Në të njëjtën kohë duhet pranuar që motivet për të përfshirë në politikë janë të ndryshme dhe përfaqësojnë ato raporte që krijon individi me komunitetin. Për fat keq, në 30 vitet e fundit, në Shqipëri ka ndodhur pikërisht ajo që përmendi zonja Prenaska, dhe në vend që të kemi përfaqësues të komunitetit që mbrojnë interesat e tij, që zhvillojnë një filozofi politike, që ofrojnë një program të tjerë, ne kemi parti politike dhe drejtues të tyre të cilët zgjedhin nga komunitetet sundimtar të vegjël dhe është një sistem i ngjashëm me sistemin e pranorisë turke në vitet 1800. Bravo. Pra ne sot thua jemi në një situatë që politikani jonë është i korruptuar. Jo, nuk duhet thënë kjo. Duhet thënë që motivi për të përfshirë në politike është për të pasuruar. Po pse? Do thotë për shfrytëzuar burimet e përbashkëta, natyrore, financiare, tjerë. Pse e thotë? Për të ekstraktuar burime, për të përshpejtuar pasurimin për vete e tjerë. Se kjo është dhënë si shembull. Bravo. Jo, jam shumë dakord. Se kjo është dhe si shembull, kjo është realitet, po pse ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur se në gjithë këto vite, abuzimet pushtetit që mund të kenë filluar gradualisht, që kanë filluar pak nga pak, dhe nivellet e korrupsionit që kanë ardhur gjithmonë duke u rritur, nuk u ndëshkuan kur. Pse? Sepse kjo klasë politike kujdes që në fillim që sistemin e drejtësisë ta kishte nën kontroll. Një sistem drejtësie inekzistent në raport me korrupsionin e pushtetit. Ilir, si e ke parë, si është komentuar deklarata e ministrit e largimit i pra dorëheqja për shkak të pagës?